Mrik malësoria nga peja pritet të bëhet femra më e re që do t'ingjis majat e maleve më të larta të 7 kontinenteve të njohura si Seven Summits. 17-vjeçarja rrugëtimin e saj e nisi në janarin e 2018-s në majën më të lartë në Afrikë, Kilimanjaro, për të mos u ndalur më. Bukuria që i ofroi natyra një dimensioni tjetër e frymëzoi mrikën që kënaqësinë e njëjta përjetoi edhe nga malet e tjera. Ajo vazhdoi në majën e Vinsonit, Aconcagua, për të arritur në atë Everestit me lartësi prej 8.828 metra e për të përfunduar në Denali e Elbrus. Përvoja që mi ka jap gjithat, vështirësinë, kënaqësinë, frikën, dëshirën ka qenë maja Everestit, që është maja më e lartë në botë, për shkak se aty kam mësu gjona të ndryshme. Me qenë në një maj, në një vend, edhe me urëtullu 360 shkallë, edhe mos me qenë kur gjo maja lartë se ti, është në djenë që shumë pak njerëz mundën e përjetu. Rukëtimet e saja bëhen bashkë me babajin Arianiti, cili po përkujdeset që në majën e fundit Punka Kjaja, apo e njohur si piramida e Karstenzenit në Indonezi, të arri rekordin e udhëtimit prej 8 muajsh i gjysëm. Mu arrit në kohë shumë shkurt, do të të kemi për 7 muaj, kemi nxit 5 muajt matë larta, matë vështirat, zë zakonisht njës një majën vitë e nxesin, mirë po kemi qenë përgaditun, kemi qenë të aklimatizum edhe veç kemë vazhdu. Ta një erdhe në majën e fundit, cilën besojmë që ka fundi mujtë dhe që ta përfundojmë, edhe ta rinë mëri ka qëlimin e saj. Udhëtimi i malësorës nuk ishte qenë as pak i letë, gjërsa kishte ndjekur rrugët e majave, ajo kishte hasur edhe në kufomat të njerëzve që fati në natyrës nuk ishte qenë me ta. Njëkosisht aty edhe kom su që me durim, me qëllim, ambicit, më dhoa jam mund është me arritë gjdo gjohë dhe nuk është e nevojshme me u dorzu në gjysë rrugës dhe nëse ndihesh keq, ose të bjen morali, ndihesh e lodhme, veç pak mija vetës të ato ki me arritë ato qëllimin që donë. Alberta Ashani, Top Channel, Pej.